që refuzon të njëjtën paketë që e lëshoi 10 ditë më parë. Tani unë gjykoj që jemi në situatë kjo sot më është një ditë trishtueshme. Nuk është se nuk pritesh, po. Gjithmonë njerëzit kanë shpresë dhe unë kam shpresuar me që po takohem për herë dytë, nëse do të gjesh një spirale për një marrëveshje. Në momentin që u njoftua një takim i dytë me një hershëm brenda 2-3 orësh, u duk që ishte gjetur një zgjidhje, sa kjo që takohen kokë me një zgjidhje e brafërt, e cila sigurisht do të përmbante një pjesë pretendimeve të opozitës, sigurisht edhe shtyrjen e zgjedhjeve. Të që nuk po them 6 muaj si zoti Bashë. Shej, mos takohen këta t'ju thonë ndërkombëtarve që ne po negociojmë, për në fakt s'du në negociojnë. Se mos e kanë vetëm për ndërkombëtarve, po sepse takohen? Po edhe kjo mund tjetë, po unë nuk e gjukoj. Nuk është e disi është puna. Po ju keni 27 vjetë politikë, shkohet pa pasur një draft negociata? Unë them që nuk është e ndërkombëtarve, po i bëtë një hata e madhe në këtë. Pas absolutisht, unë gjykoj në kaq vjetë, me gjitha 27 vjetë, kam panë ndërkombëtarët tu dhe me thënë, por nëse për te i kësaj punën. Ndërkombëtarët shpeshirë kanë shërby edhe si qernjerë për të lidhë dy zonat caktume, edhe kanë shërby edhe si shtratë presionin e i farë më njërë. Qëfar kërkon opozita? Qëfar mund të azi dhe opozita? Ne duhem garancimët më dhajë sësa këto që janë përzirë. Rama po thotë që i ka dhenë garancit. Të E një gjobë ato, s'ka nevoj që, ja për e themën që, ato nuk janë asin loj garanci. Si janë garanci, pëse? Apëse, ja për të themën të jërë, që si janë garanci. Se t'ju thu kam një zëvëndës kërë e ministrë i cili do bashkëpunoj me disa zëvëndës ministra, në më dhënë këtu jemi gjithni ke shkala e zëvëndësëve. Paktën këtu ka dy gjëra, o do vesh kërë e ministri, teknik, edhe pasaj maj ministrat, po e zemë, o do të vesh ministrat të paktën që tjenë, jo nga palja tjetër, po që tjenë pavarë nga gjithë. Që ose ke vukë këtë, kjo është në lojtalje. Unë, që i kam punu dhe këto vëndë, ministra e zëvëndës kërëministrë, e di fare mjë se që të matë. Që e zëvëndës kërëministrë i shkote? Jo, po që e kërëministrë i autë, absolut i shkote. Që që da thë. Unë do të kësha pranu dhe jam prej atyre që ja kam propozu në mbledhje, që kjo është një gjesë më shumë politikë. Po. Absolutisht, një gjesë politikë. Edhe duke qenë që si të thush ne i farë periudet, kemi një bashkë koordinim me diskrye ministrë dhe zëvëndës kërëministrë për këto 2-3 muaj të kësaj qeverie teknike. E dyta, po duhet disa ministrë që të garantojnë këto që këto policët nuk do vazhdojnë. Më këtë histori që kemi qenë dhe nësot. Kjo është, kjo që kanë dosot për mu është e rëndë. Zonja, zotria, pas kanë entuziatë, entuziatën, po përthem, ka një loj shprese. Zonja stregoj në entuziatën. Ne që në kuptimin, pas kanë akoma shpresë. Mi që se fanë, bëjë fanë që kemi prap nesër. Nuk kam shpresë. E ke u mu shpresën? Të shi kjo ka dhe një të keqen. Ju dhe zoga jeni më me eksperiencë këtu. Po që se ju më tojnë s'ka shpresë. Shiko, këtu të shi më ndodhi dhe i gjë tjetër, i ka 2-3 elemente. Edhe unë besoj që zoti Rama, me këtë arogancën që i ka pregu këto ditë e fulli. Se po të këtë arogantë? Absolutisht, për ka ju që thote dje për dje, ju kam dhënë 28 orë, përse kjo e nda orën e zgjedhime. Edhe një njeri i qetë si puna ime, pasë zote jam rebelu, të themë. Mos nështë e i dëshku po shmenxere si zotrije që ta kuptoj që kynë u është zeusi në këtë tokër. Që me qintalët kjo shurë, dhe keni edhe 28 orë, thotë. Pa që ka dhe në fakt, kaluna do. Por itë për mund t'i apim dhe në edhe 28 orë, si dhjetë si shko kjo putë. Për shti boni? A, për jopë, ka hësë ashti që ka për këtë putë. Për ne për themë, këtu, kynë i farë mënyrë dhe në brënda opozitës, i ka dhe në zë, zërëve si të thush në i farë mënyrë, më radikalë. I ka dhe në skifterve, që shikoni ju që ju që i të kërkoni pache me drejtje shqitënë, shikoni se si të qenë qinë kemi për para, ju që dëshit marveshe shiveni që me këto zbëhet marveshe, i ka dhënë të gjithë shanseve atyre që janë kë opozita, që në të nëvend që ta të drejtojnë të shi, si të thush, ke vota, ke demokracia, gjithë protestën e vetë, ke rruga, ke protesta, sepse këtë një pyetje kam thelpsore. Kjo është